Fundjava që sapo ka kaluar ka qenë një nga fundjavat më të rëndësishme për gruan në Shqipëri. Mirela Sula, një emër i njohur tashmë për gjitha gratë shqiptare, dhe për emisionin tonë, mikesha emisionin tonë që kishte vetëm para pak ditësh. Ka sjellë në Shqipëri Global Woman dhe sot është e shoqëruar nga 4 mikesha nga 3 vende të ndryshme të botës. 3, pse numrova 4? Pashme Mirela. Ka një rrugës. Në rregull atëherë. Ndoshta është duke ardhur jo. Ja, na erdhi. Që ka një mik atëherë. Kështu që do të na tregoj eksperiencën e kësaj fundjave, si është përmbyllur ky aktivitet kaq i rëndësishëm në të cilin kanë referuar jo vetëm gra, por edhe burra shqiptar dhe të huaj. Ne në fakt sot e nisëm emisionin pikërisht duke folur për një statistikë për të cilat fatkeqësisht roli i gruas në Shqipëri, paktën në vendimarrjen e sipërmarrjeve, kishte patur një rënje statistikash. Kështu që biseduam pikërisht për këtë, se çfarë roli ka gruaja në Shqipëri, por edhe më tej me sociologun Ergjys Mërtiri, dhe na bëhet qefi që përtej statistikave që mund të jenë herë të larta, herë të ulta, kemi gjithmonë gra që flasin për lumturinë. Është në rritje pra tendenca. That's a good news. Ju jeni pikërisht shembulli konkret që gratë pavarësisht statistikave nga viti, luhative statistikave nga viti në vit, gruaja është gjithmonë një forcë në le të themi në vijën e parë sulmuese, do thoshin dikur, pikërisht për ato gjëra që duan të zhvillohen, dhe duket sikur gruaja në fakt ka një rol vendimtar. Duket sikur ka dhe një rol, është gjithmonë më ëmbëlsuese, gjithmonë më elegante, ku është gruaja ka gjithmonë siguri se gjithçka do shkojë mbar, le të themi. Rrofsha, për mos të ka trenuar gjë e lira Stefani. Faleminderit një herë. Kam përshtypjen që kemi filluar të intektojmë njëra tjetrën. Arbor is saying that it's very good, the statistics in Albania are telling that women are getting more roles in decision making and they are getting more power. And I'm just saying we are contaminating each other. Se I thashë po infektojmë njëra tjetrën. Tani pyetja ishte se çfarë mendojnë gratë. Jo, si fillim njerë, faleminderit që jeni në studion tonë, është kënaqësi që ju kemi. It's a pleasure. It's our honor being here, really. Dhe po flisni kur na fole për summitin, fakt na fole për disa nga gjërat të cilat njerëzve udhërojnë në lumturi dhe do bëhet pikërisht nga gra të ndryshme, nga vende të ndryshme të botës, por dhe nga burra, dhe duke ju shikuar pozitivitetin që përçoni, nuk e di se çfarë keni folur aty, po dhe sikur mos flisnit fare, përçoni një lloj pozitiviteti që realisht besoj se ka qenë kontaminues dhe për gjithë të prezentës. Nuk do të jesh vetëm mashkulli i panelit. This is when we come live. Mund të Atëherë Vishal Majona është nga Londra, nga Anglia, dhe ka ardhur për Global Women Summit, ishte një nga keynote speakers. Më mori gjithë vëmendjen e Salus. You took him the Because he was the only man. Yeah. He was enjoying it. Welcome. You know what? Don't worry, I don't know if I'm a man. Let me just check. Hold on. It's good, I'm a man. No, okay. E tham ne kemi humor më shumë se sa. E the merrni seriozisht se kemi summit këtë. Në summit, jemi në summit after human beings. Mund të na përshkruash pak profesionet e secilit për tyre, ose nëse mund ata vetë të tregojnë se si ka qenë eksperienca e këtij summiti dhe çfarë kanë treguar rreth eksperiencës jetës tyre në këtë vend. Now they described that just watching the summit with the on your Facebook lives, it looks great, amazing. They don't know exactly what the content was, but they say that only watching you, it tells a lot about positive energy. And can we just know exactly about your experience here and what do you think about the whole this journey of 3 days journey here in Albania? Wow, okay. Who's the spokesperson? Yeah. Kush do të bëhet zëri i grupit? Sure. Well, I always believe that people are mirrors of that which is within you. Gjithmonë besoj që njerëzit janë pasqyra që pasqyrojnë veten tek të tjerët. And I'm really glad at the reflection that I see in the Albanian culture and the Albanian women. Their hearts are just so big and so welcoming. And
every time, every day, I feel like my heart has grown more and more from the amazing women that I've met at the conferences. Dhe duke qenë se është pasqyrim, unë shoh se si zemrat e shqiptarëve janë aq të hapura, aq të Fakt bukura. të grave, sa më mendoja, por burrat nuk janë dukur fare në një nivel me gratë. Të grave shqiptare, sigurisht. Është gjithmonë i referohet grave shqiptare, grave në Shqipëri. Yes, you're right. I was saying the heart of Albanian people, but he corrected me, the heart of women. Albanian women. It's a gender discussion. Yes. Let's see the heart of the feminine energy that both man and women have inside of them. Yeah. That's great. The feminine energy, përfshin bashkë burrat dhe gratë. Sure. In the topic we discussed, we talked about consciousness. Në temën që ishte në panel, këto ishte në panel, tema ishte për vetdijen, për koshiencën. And the Albanian women were very aware and conscious. Dhe observimi I saj është që gratë shqiptare janë shumë të vetdijshme dhe me një koshiencë të lartë. We talked from a spiritual aspect, Dhe folëm për aspektin spiritual, looking at business and relationships. sidomos referuar biznesit dhe marrëdhënieve. After one of our discussions, the response, the love that we got from the Pas Albanian diskutimit ton, men and women ne pam përgjigjet was like ishin this. shumë reaktive. Kjo s'ka nevojë për Kjo nuk ka nevojë për përkthim, atë po thoja. I felt hugged, Unë ndjeva e përqafuar, I felt loved, unë ndjeva e dashur, e dashuruar për tyre. I felt like I had come home. Unë ndjeva sikur isha në shtëpi. Ndërkohë që shtëpia juaj është, where is your home? I am mixed. My father is a Nigerian doctor and my mother is an English midwife. So I was born in London and raised in Nigeria, and I live in London, and now I love Albania. She's a global woman. You are a global woman. Globale. And what do you do in your everyday life? Me çfarë merrni në jetën tuaj të përditshme? In my everyday life, I work with helping people to come back home to themselves. Në jetën e përditshme ndihmoj njerëzit të kthehen në shtëpinë e tyre, që do të thotë në shpirtërore. So I use various forms like meditation and working with the mind. Përdor shumë mënyra, përfshirë meditimin, duke përdorur mendjen e tyre. So when people feel sad or depressed Ku njerëzit ndihen të trishtuar apo të or depresionuar, suicidal, apo me ndjesive të vrasjeje, I pray that I'm able to help them unë lutem që të jem e aftë për të ndihmuar ato, to get stronger, për të bërë më të fuqishëm, to want to live edhe për të kthyer dëshirën për të jetuar, and open their hearts për të hapur zemrën e tyre, like we have come here and we opened our hearts to Albania. prandaj dhe jemi këtu për të hapur zemrat tona The Albanian në heart Shqipëri, was already open. por e gjetëm atë të hapur. So it was like two hearts. Shumë na tha Skënderbeu kur erdhi thotë. There is a very famous expression from our hero Yes. saying that the freedom, I didn't bring it with me, I found it here with Yes. you. So you're saying the love, I didn't bring it with me because I found it here. Are you saying is a kind of co-connection? Yes, and I was given a gift from an Albanian woman of the picture of your hero. Më është dhënë një dhurat nga një grua shqiptare, Yes. një fotografi e heroit ton kombëtar. And I have it on my dressing table, and I look at it every day. Dhe unë There is a kam atë- connection somehow. So when Pas ka një lidhje. when I was coming here, I asked him to help me to speak to the Albanian people. And you did it. You speak in a way, I think, that is very clear. All Albanians can Është e understand vërtet English. edhe në fakt kishte diçka që më ngacmoi për të zgjatur pak më tepër në bisedën me të, pasi është vërtet shumë shpirtërore mënyra se si ajo nxjerrja është të gjitha Na sugjestionoi, në fakt, ishte We were triggered about your conversation because now you opened new doors and the spiritual aspect is very intriguing. Jam sikur që gjithë teleshikuesit e kanë parë me të njëjtin sugjestion. We believe that now our viewers are very curious
about all this new, I think për Shqipërinë është diçka e re të folurit, sepse e pata pak të vështirë me të drejtën kur më pyeten se çfarë profesioni kanë. Dhe Koni është psikoterapiste, në rregull psikoterapistët njihen në Shqipëri, por Toksi është healer edhe coach. Hajde si ta përkthejmë tani, ndoshta ka ardhur momenti që ta sjellim edhe në Shqipëri këtë koncept. Shëruese shpirtrash. Ndërkohë Elen është edhe mësuese muzike, por ndërkohë është edhe coach. Edhe Vishal është coach, edhe businessman, po tani koncepti në Shqipëri. Gjithsesi, ideja është që ndihmojnë në një farë mënyre njerëzit të gjejnë vetveten ose të gjejnë rrugën se kanë Pavarësisht humbur. fushave ku janë dhe ku punojnë, në fakt gjithë secili nga ne ka nevojë për një rritje shpirtërore, le të themi, për të gjetur frymëzimin dhe motivimin e duhur për të bërë më të mirë në fushat përkatëse. But let's ask the experience of you two. Si ka qenë eksperienca edhe e dy pjesëtarëve të tjerë? Now, first of all, I love to be here. I'm very moved by this country. It was a new country for me. I'm a people lover. I love to meet people. And to be jam shumë e kënaqur, e dashuruar me Shqipërinë, I dua njerëzit. Këtu. As a people lover, I really love to connect from the heart and the soul. Si njeri që I dua njerëzit, dua gjithmonë të lidhem, kam dëshirë të lidhem nga lidhja që krijoj shpirtërore dhe nga zemra. And thanks to Mirëmëngjes Sula, who has founded this beautiful organization, I changed myself into a global citizen. And Dhe fal Mirela Sulës, se e di që nuk do ta përkthesh. Dhe fal Mirela Sulës, unë ndjem një qytetare globale. I feel the mutual responsibility that we really have to connect on a global level, and we can share and we can listen to each other's stories and inspire each other and support. And especially for the women in this country, I noticed that there are different levels of consciousness. Është shumë e rëndësishme që ne të lidhemi me njëri tjetrin, të mësojmë nga njëri tjetri, sidomos kur bëhet fjalë për koshiencën, njerëzit janë në nivele të ndryshme të vetdijes dhe koshiencës, dhe është shumë e rëndësishme të lidhemi në këtë aspekt. So that is my main goal here, to Ky është qëllimi im kryesor këtu, për të frymëzuar and take women to the hand and say let's do it together. Dhe ti marr gratë për dorë dhe së bashku të mësojmë nga njëra tjetra. Dhe së fundmi një burr, last but not least, e ti ndoshta të marrëdhënieve me gratë apo? Oh, that's a good question. Can we ask you about the relationship that you have with women? Of course. I think he has a great answer. Besoj që ka një përgjigje të mirë. Sepse prandaj është këtu. So, hello, I'm Vishal, award-winning author and international speaker. Jam Vishal, jam një kam çmim në marr çmime, I vlerësuar me çmime për librat e tij dhe një speaker ndërkombëtar. First of all, I love your question. It's an incredible question because Më pëlqen shumë pyetja juaj, është e jashtëzakonshme. men once upon a time were at the forefront of business. Dikur e një kohë burrat ishin duke drejtuar biznesin, ato ishin profesionistët. But now there's a revolution taking Por tani place. një revolucion po ndodh. And I believe and feel within myself that women Dhe besoj brenda meje që gratë have more professional kanë më shumë and spiritual potential kanë më than shumë men. potencial shpirtëror dhe profesional. And I've seen it through traveling around the world Dhe kam parë këtë gjë duke udhëtuar në vende të ndryshme të botës. that women have this amazing capacity Dhe gratë kanë të kapacitet to magjik expand, për të shtrirë, to take something from being very small to making it huge për and të marrë një global. gjë shumë të vogël dhe për ta bërë atë globale. They rise kids. Exactly. Gratë rrisen fëmijë, kështu që There's actually a saying. and it comes natural, I guess. Yes. Ju vjen natyrale. It's like anything you give to a woman, she'll make it grow. If you give Çdo her gjë që jep beans, një gruaje rritet. if you give her beans, she'll make a meal. If you give her, like if a man gives her sperm, she gives you a baby. Like anything you give her, she just expands it. And you're a businessman, right? Yeah, my main. Ai është gjithashtu një businessman. No, my question is, how many, maybe in a percentage, how many women are there involved in your
I don't know, Business, what kind of okay. business In your should you activities conduct, that you yeah. do, yeah. So- Për të kuptuar se çfarë përqindje zë gruaja në ndërmarrjet e tij si biznesmen që është. So what I do is I help entrepreneurs and professionals on how to brand themselves in the most powerful way. Unë ndihmoj entrepreneurs, thuhet ndryshe njerëzit në biznes, Sipërmarrësit e rinj. And I për të zgjeruar biznesin e tyre. and I teach them to write their own book, the right book, within Dhe i 3 mësoj ato se days. si të shkruajnë librin e tyre. And Në within 3 3 ditë, days, they have 3 days, they get it done, and now they have the most powerful marketing tool to dhe reach who they në want. momentin që shkruajnë këtë libër, sigurisht në 3 ditë është So shumë you're mirë, a po pastaj one-man kanë show, përdorin si let's say. marketing. I have staff, but Është- the main face of the business is me, yes. Atëherë nuk vlen të pyetja ime, por është kosa ai është I vetëm në le të themi në biznesin e tij, kështu që And to precisely answer your question, I'd say maybe 75% of my clients are women. por ama 75% e klientëve të tij janë gra, kështu që kjo ishte në një farë mënyrë përgjigje. Ne, Mirela, por rikthehemi prapë tek ty është të përgëzojmë edhe një herë në fakt për aktivitetet e tilla ndërkombëtare që kryhen në vendin tonë, sepse realisht kemi shumë nevojë që të kultivojmë qetësinë tek vetja jonë, mendjen tek vetja jonë. Duket sikur mbi gjitha shqiptarët ka nevojë pikërisht për këtë qetësi, për këtë spiritualitet dhe që gjejnë ndoshta paqen tek vetja, sepse gjejnë shpesh që vriten për një parkim, për një ndoshta për një prekje makinash, për gjëra shumë të vogla, për një rrip toke, por duket edhe të gjithë të ftuarit që ti sot na sodhen në studion ton, shprehin pikërisht të pozitivitet dhe marrja me pozitivitet e jetës dhe me qetësi shpirtërore ndoshta na bën që të arrijmë shumë objektiva pa që nevoja as bërtasim, as ulërasim dhe as të jemi agresiv apo. Po, ka nevojë për këtë apo thjesht ke përgjigjen? Just to summarize, and I agree that not only in Albania but everywhere we need more positive energy, so people don't need to create conflicts with each other for little things, not to fight with each other, but loving each other and creating this atmosphere is very important. Po është me të vërtetë shumë e rëndësishme dhe për mua ishte një kënaqësi që pash sallën të mbushur plot me shqiptarë. Ne bile krijuam një mundësi që në fund të summitit disa prej pjesëmarrësve që ishin të interesuar erdhën dhe takuan grupin konkretisht duke drejtuar pyetje, patëm një seancë në grup shumë private që të gjithë që kishin pyetje direkte, duke qenë se I kishin parë gjatë gjithë fundjavës, të gjithë speakerat, patën mundësinë që të pyesin direkt, të shprehnin pasiguritë e tyre, apo dilemat e tyre, apo gjëra që ato duan të evolojnë në të ardhmen, dhe ishte një mundësi e mirë për të parë që shqiptarët e kanë këtë dëshirë dhe shpresoj që ka qenë një iniciativë. Ndërkohë, unë kam një pyetje po mund përgjigjet kush të doj. Ata kanë dëgjuar edhe fjalimet e grave tona, besoj. That's a good one. Dhe doja të dija nga çfarë detajesh janë impresionuar më tepër, nëse duan mund të thonë dhe emra, kush ka qenë gruaja që ndoshta kanë ndjerë më tepër. Okay, this is a question to anyone that wants to answer, and I like it. You also have heard our Albanian speakers, and from your experience, what do you think about their impact that created in the room and their speeches? And you can give names as well. What did you like mostly? In their speeches, yeah. May I Çfarë say? pëlqeu më tepër? Po, lutem. I found, first of all, appearance. The appearance was like this. It was majestic. It was elegant. It was like Prezantimi royalty. ishte shumë elegante, ishte si So it was mbretëror, royal. The way they stood. dhe mënyra se si qëndronin dhe se was si like flisnin. this. And it was soft. Ishte shumë e butë It was gjithashtu, feminine. dhe shumë femërore, And it was strong. por edhe Like a shumë e souffle. fortë. So I found that the words and the way they expressed their political views Fjalët dhe mënyrën se si shprehen këto fjalë dhe pikpamja politike was very clear, ishte shumë e qartë, very precise, shumë strikte, e and saktë very, very beautiful. dhe shumë e bukur. It made us love your country more Na bën që ta duam këtë vend akoma më shumë, and made us Të bën. understand your people more. dhe na bëri që të kuptojmë njerëzit më mirë në këtë vend. They were honest,
Ishin shumë të very sinqerta, truthful, të vërteta and very real. dhe reale. So I realized that the problems here Mbura re që are the problemi problems around the world. dhe mbura re që problemi që janë këtu janë si gjitha probleme që janë kudo në botë. No difference. Nuk ka ndonjë ndryshim. We are one people Ne jemi një të gjithë bashkë. Një njeri vetëm në të gjithë with botën, në the vërtet. same color of blood, red. Jemi e njëjta ngjyrë So gjaku, që është e when kuqe. I heard the ladies speak, Kur I dëgjova këto zonja duke for folur, me, they reminded me of Më kujtuan spiritual mua- consciousness and oneness. më kujtuan vetdijen e bashkimit dhe For me. kjo është për mua. Faleminderit për mesazhin. And you want to say something? I was really impressed. They had a Shumë very impresionuar high intellectual Që degree, kishin një a very nivel high të lartë intelektual, stage of consciousness, Edhe and dije they të were lartë gjithashtu. very real, and they Ishin shumë të vërteta, expressed us reale. that it was not easy in the male society of Albania, but they just Dhe went u on, shprehen që nuk took ka their qenë road and lehtë delivered their për të message. çarë në botën And mashkullore, what struck me the most was that Po they ajo që were vërtet më not goditi, frustrated. They were just nuk being ishin fare të zhgënjura, adult and very powerful. por ishin So të I think this is fuqishme, the të rritur, pjekura, pjekura dhe të women fuqishme. politicians, and I was really impressed by that. Isha vërtet e impresionuar nga kjo. Do jetë hera fundi që të vizitoni Shqipërinë apo ishte një mundësi për të riardhur sërish në Shqipëri? This is your first time, but is it the last time as well? You want to come back? Definitely. Definitely not the last time. Definitely coming back. Pas një dyshim që kjo nuk do të jetë hera e fundit dhe do të duan Do të të kthehen. rikthehen. Besoj përgjigjja ishte një zëri për gjithë. Ne do t'ju falenderojmë shumë. We want to really thank you for being here and for being here this weekend also. Që kanë qenë këtë weekend në Global Women Albania dhe që ishin sot në mëngjes në ne në studio. Mirëmëngjes Shqipëri dhe faleminderit edhe ty Mirela që Faleminderit, u riktheve faleminderit. edhe e shoqëruar mirë. Faleminderit Ishte shumë për me të mikpritjen vërtet dhe për mesive. mundësinë që na dha, sepse këto e shohin si një gjë shumë, si një përvojë shumë të bukur ta marrin me vete. Tani do të kenë kujtime akoma më të bukura nga Shqipëria. Për ne ishte kënaqësi dhe kam përshtypjen për gjithë teleshikuesit ishte si një lloj seance shpirtërore meditimi. It was a kind of healing session today for all viewers. I just have to say that I will be coming back to your country in August. Oh, Do të vina në gusht for my birthday. Oh, Was that a surprise? Ja zbulova surprizën. Mirella is full of surprises. So here's one. and you must come to the seminar. I will. So I just want to say God bless you, God bless the people of Albania, and God bless Albania. You talk like the president of America now. He's my relative, the previous one. Faleminderit, thank you very much. Valenteri, yes? Faleminderit. Faleminderit, faleminderit.